Qysh ka bë tauba istighfar? Malik ibn Dinar, një prej dietarëve të mëdhtë të fesë islame, Malik ibn Dinari. O kon alkoholçar, i mbledh kerakijat këtë të përpara, e pike. Zot ja kish fal një vajzë, e kur u bon vajza ka një 2 vjet, ngo mirë, 2 vjeçare, çaq më ditë. Si të përshe babën të pi, pja hek, kret ato, pja le vetëm që ato që jo halal. Kret pjet pja hek. Një ditë e bezdisi babën. Shka po mbojsh bebi? Haram po thot, mos pi. Haram, po kjo qefin pe ban. Kur po vjen mas ditën e kësham pi punës, e ka pru me veti atë viran alkohol edhe po pi. Baba, vajza 2 vjeçare pja hek, dikura u bezdis pi vajzës sajtë, tha mo qes po pi. E la. Se pi dhimët, pi vjen keq, 2 vjeçarja pja bon që të lashe. Ajo, subhanallah, kur i boni vajza, ja kish në gjitë emnin vajzës Fatime, kur i bani 3 vjetë vajza vdiq. E Malik bin Dinari shumë u mërzit. Shumë u mërzit. Edhe u mërzit shumë edhe prap ja nisi rakis. E pa një ndër rinat, për e sulmon një gjarë për një madhë, e ka hap gojen në masti, ik qani s'ka, ik qani shko qani, peshe që atje një plak, o plak për e katiki bre se më sakatoj. Si njeri ondër qyshe, Allah i në rujtë edhe ondra a keqe, au që aty, ik ne. Peshe që atje do fmi i nalt. Jenë mledh një prej aty në fmive vajza vetë, Fatimja. E kënë në siklet të gjarpnit. Ato vajzat e veta, ato vajzat që përrinë me Fatima në atje, i thanë, Fatime, kërë babë jotë po ikën, babë jotë, Fatime, kjo qështu për eshe andrën. Edhe kjo drejt vajzave, ku me gjetë, aman, ku me pështua, e pa vajzën. Kër e pa vajzën, pak e që kuptime, kam emocione pak, Fatime, se ku me pështu, ato peshet shpëtuar me vlat, ajo kër e pa babën, baba, se po në siklet, e shkoj e mytja të gjarpin me dorë të majt, e me dorë të jathë e mori babën e shpëtoj. Mas i shpëtoj, oj bitha, shka kebre gjaj plak, tha që i thoi shauna ati plakut, ma kalzove ka të pështoj unë se marova. Tha, o bab, tha, pun të mira, pap, tha, punët e vogla së të pështoj. Pun pak, edhe së të kanë pështu. Nasa pun kemi jo vlazër. Laj në pështoft. Laj në pështoft. Kam emocione, po jam i vendisha, më zharoni. Ti ta, po na vjen. Allah i na i falë gabimit. Bani dua për hoxalarët, Allah i falë gabimit edhe neve dhe juve, e na bashkoft. Bani dua për vetje, për neve, për prindere, për babe, për nëne, për evlat, e ma bani Allah që ja u shqetsova në shta pak situatën. Esselamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh.